Me kryeveprat e dy kompozitorëve të shquar, njëri përfaqësues i klasicizmit vienez, Haydn, dhe tjetri përfaqësues i romanticizmit të vonshëm, Tchaikovsky, Orkestra Simfonike e Radiotelevizionit Shqiptar çel stinën koncertore ditën e diel në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit. Në këtë shfaqje virtuoze do të interpretojnë dirigjenti shqiptar Oleg Arapi dhe solisti në violinçel Georgi Anishenko, solisti operas kombëtare të Belgjikës La Monnaie, i cili vjen posaçërisht për këtë koncert special që pritet të durojë për publikun orkestra. Dhe vepra madhore e këtij koncerti, kemi zgjedhur simfoninë patetike të Tchaikovskit, një ndër kryeveprat botërore. Si për sa i përket muzikës së bukur, linjave të bukura të këndushme, po ashtu edhe vështirësisë së lojës së orkestrit. Dhe unë do të thosha që orkestra jon luan në mënyrë perfekte, është një koncert për violoncel dhe orkestër, i lozur nga një mjeshtër që vjen nga jashtë, që vjen nga Belgjika, është një solist shumë i mirë. Për ta sjellë sa më dinitoze këtë çelje të stinës koncertore, artistët e orkestrës do të luajnë mjeshtërisht notat e veprës madhore të Tchaikovskit, të simfonisë nr. 6 patetike, një vepër e shkruar pak ditë para ndarjes nga jeta të autorit të madh rus, që sjell në pa ekzistencën dhe drithjet njerëzore, por gjithashtu nuk do të mungojë edhe gjuha e gjallë muzikore e Haydn, që përçon tek publiku një harmoni të veçantë. Tchaikovski është një kompozitor që gjithë jetën e tij ka shkruar muzikë dhe muzika e tij i dedikohet jetës së njerëzit, fati të njerëzit në jetë edhe në vdekje. Tre simfonitë e fundit të tij, e katra, e pesa dhe e gjashta, pikërisht shprehin në mënyrë më të qartë atë jetën e njerëzit, drejtësinë e jetës dhe duhet kemi parasysh se kur shlodhi për herë të parë e gjashta Tchaikovskit, njerëzit kanë ngelur të shtangur, e ka dëgjuar vetë kompozitori 10 ditë para se të vdiste dhe thuhet sipas bashkose që ai sigurisht e parandjeu vdekjen. Dhe prandaj në një farë mënyre ja ka dedikuar si një autobiografi vetes. Haydn është pikërisht atë muzikën e bukur vieneze, klasicizmin vienez, e dim të gjithë në fjalë që është një muzikë shumë e bukur, muzikë brillante do thosha, e butë, e kuptueshme, e depërtueshme të njerëzit. Ky repertor virtuoz do të luhet nga Orkestra Simfonike e Radiotelevizionit Shqiptar të dielën më 15 janar në orën 19 në sallën e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit.